Ndërruar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi sërish në këtë edicion të ri të emisionit të pasdites Imazh. Gjatë orëve sjellim kronika dhe mysafir të ftuar. Në lidhje të drejtë për drejtë nga sheshi i Prishtinës kemi kolegën ton Flor Magjara, e cila do të zhvillojë një bisedë me dy aktore, Rabie Kryziu dhe Fitore Broqi. Ndërsa fillimisht në Imazh do të flasim për ngjarjen e madhe të 5 shtatorit që do të mbahet për ndërtën në Nënën Terezë, respektivisht do të prezantohet himni për Nënën Terezë në 18 vjetorin e vdekjes së saj. Për diskutuar rreth organizimit në studio kemi të ftuar Diana Toskash me profesion gazetar, por në këtë rast e kemi si ideatore dhe producente. Mirë se erdhe Diana, faleminderit për prezencën. Faleminderit për ftesën. E përmenda 5 shtatorin, është një ngjarje e madhe e cila pritet të mbahet në sheshin Nëna Terezë, por para se të nisim të flasim për organizimin, duhet ndalim te himni. Është shumë i rëndësishëm për Kosovën, do të prezantohet një himn i cili ka një poezi të Nënës Terezë dhe janë në këtë himn janë Filharmonia e Kosovës, Filharmonia e Shqipërisë, kemi edhe artist nga Maqedonia, pra gjitha trojet shqiptare me një fjalë. Fillimisht si erdhi ideja për një himn të tillë? Ideja ka lindur në Shkup diku në vjetor të vitit të kaluar, kur u mbajt një konferencë shkencore me rastin e vdekjes 100 vjetorit pagëzuesit të Nën Terezës Don Zef Ramaj. Aty lindi ideja që ta bëjmë një hem për Nënën Terezë, për arsye të disa shkaqeve politike dhe situatës politike të shqiptarëve në Maqedoni. Dhe gjitha këto ngjarje ndikuan që të lindi ideja dhe që të bëjmë një hem në Terezë, por duke ditur edhe faktin se megjithatë po pritej dhe ishte e paralajmëruar se do të bëhet shëtrimi i Nënës Terezë nga Vatikani dhe ne si kombi e kishim përbërç bjeson së kombit që t'i paraprim shëjtërimit në Nënën Terezës, nëse asgjë për tjetër që t'i kushtojmë një himn dhe t'i paraprim këti manifestimi të madhë që po e pret e gjithë bota. Himni është një poezi e Nënës Terezë, është poezia saj Lam të Mirë, është shkruar në një udhtim të saj nga Irlanda për në Kalkutë të Indisë. Mirë po, orkestrimin e ka bërë, kompozitor ka qenë Lorenza Antoni, ndërsa orkestrimi është bërë nga Ngec Tukiqi. Se janë angazhuar indjeri Antoni dhe orkestruesi? Si ka ardhur te ky bashkëpunim? Në vitin 1928, kur Gonxhe Bojaxhiu veshi petkun e bamirësis, do të mm-hmm. të një petkun fetar dhe veshi petkun e bamirësis, dhe u nisë për në Kalkut, nga Irlanda, rrugës për në Kalkut në anije kështë e shkruar poezin Lam të Mirë. Mm-hmm. Lam të Mirë kombim për shkoj në Kalkut. Dhe më vonë, pas e kështë e shkruar këtë poezin, kështë e biseduar me biografin e saj Don Lush Gjergjin. Dhe Don Lush i kështë e shkruar, Lorenz Antonit i kështë e thanë që është kjo poezi e mrekullush, ma ajna bëj një muzikë. Dhe pak para vdekjes, si djes pas Lorenz Antoni kishte kompozuar këtë tekst të Nënës Terezë. Mm. Dhe ne kur morëm dhe kur në lindi ideja që duhet të bëjmë një himn për Nënën Terezë, morëm dhe i shikuam gjitha poezitë dhe disa prej poezive të Nënës Terezë kanë një orkestrim, por kjo kishte një domethënie dhe një porosi shumë më të thellë. Mm. Dhe morëm dhe u përcaktuam për këtë. Atëherë si ide, ne koncipuam si do të zhvillohet më tutje dhe bëm, se nuk është kjo, është vetëm faza e parë, do të thotë që po bëhet ideja, pastaj të bëhet spoti, pastaj vitin e ardhshëm kemi ndërmend që do të thotë të bëhet lëmtë me 5 shtator të 2016 në palëmrimit që nga Vatikan të bëhet, shëntrimi në Nënën Terezë, pastaj ne si kom në vitin 2016 t'i vëm gur themelin e shtëpisë në Nënës Terezë në Prishtinë. Për dhe kjoj projekt do të thotë është më i gjërë, nuk është vetëm himni, por tash jemi në fazën e parë të himnit. Dhe okej, në mars kur ne kompletuam si ide dhe ju paracitëm institucioneve shtetërore që kjo është ideja jonë si projekt privat dhe kishte me qenë derë për kombin tonë dhe për shtetin që ky projekt është ide iniciativ private, për duhet të zhvillohet në petkun shtetëror, atër institucionet tona u pajtuan dhe ne kështu filluam biseda, do të thot, me artistët. Unë kisha idejnë që nëse nana jonë, Nënë Terezë, pati një famë botërore dhe me gjithate një artist me famë të njohur
Gjithë shifat që ne, përveç Skënderbeut, Nanë Teresë, kemi edhe artistë të tjerë të cilët kemi famë botërore, dhe eftova ishte në Spanjë, në Imba Mula, i thash Imba, kështu kemi projektin, idenë e Nanës Teresë, po dojmë një vepër të saj, një poezi të saj, ta shëndrojmë në him. Tha, kjo është durata më e mirë në karjerën time që më ka ofruar dikush dhe pranoj me knatësi. Dhe atëherë u krijua ekipi, do të thotë Gent Stukiçi dhe Bujar Lapaj dhe filluan që ta bëjnë kompozimin, sepse të jemi të qartë. Muzikën të cilën e kishte bërë Lorenzo Antoni, mbi këtë poezia jo ka qenë për kori para pa. Dhe për t'ja dhënë në madhështin, u desh që mbi këtë vepër të Lorenzo Antoni, tash të punoj kompozitori Gent Stukiçi dhe të bëj dhe ta shtri. Mund të them me kompetencë të plotë, sepse ende po e mbajmë top sekrete, do të thotë si duket se si tinglon himni, është 6 minutë, ka 3 porosi univerzale, fetare dhe kombëtare, është një mrekulli me cilën do të mburemi gjithë kombi, shteti jonë, po edhe kemi qka t'i falim botës. Dhe është mirë ta dëgjosh kur e interpreton Imba Mula, besoj me jemi shumë kureshtarë, do ta dëgjojmë premier me 5 shtatorë. Ndalim tani tek eventi i parë, sepse tha që si ngjarje do të vazhdoj deri në ndërtimin e shtëpisë në Nënës Terezë, do të mbahet me 5 shtatorë në sheshin në Nënë Terezë, shihen diku 250 artistë tëftuar, të cilët do t'jen pjesë e organizimit, me siguri që ka qenë një punë e madhe, juaja si ideatore dhe producente gjithë ti projekti, si kanë shkuar organizimit dhe jemi gati gjithë shka për 5 shtatorin? Të them kështu, me 19 korik, do të thot ne kemi bëjë incizimi në salën e teatrit dhe operës e baletit në Tiran, ku me një pjesmare të orkestrit gjithë komtar, një përfshirje gjithë komtare, prandaj në këtë pjesën ku themi 250 vjetë, jemi gjithë orkestri, kori i Filharmonisë të Kosovës, një falinderim të posaçëm për korin dhe orkestrantët e Filharmonisë Kosovës me krye me Bakija Sharin. Atje kemi Bujar Lapin, e kemi Gent Stukiçin, i kemi orkestran nga Shqipëria. Dhe tash të gjithë dhe më shumë tash do t'jemi nga Kosova, do t'jemi të prezent të gjithë me 5 shtatorë në sheshin Nën Tereza në Prishtinë, në këtë manifestim. Do të mbahet vetëm një manifestim qëndror, apo do të ketë gjatë gjithë ditës projekte? Shoqata Nën Tereza do të fillon nga 27. Gusht do të fillon me disa aktivitete lidhur me shënimin e ditëve të Nanës Teres. Mos harrojmë që si vjet po shënohet 105 vjetori i lindjes Nanës Teres, ditë lindjes, është 25 vjetori i themelimit të shoqatës Nën Teres dhe jemi në prag do të thotë të përurimit të himnit të res. Dhe jemi në ditët e bamirësisë, cilat ka njësin me 5 shtetorë, është edhe një datë nga OKB-ja, pikrish për ndirë të vdekës. Po, 5 shtetorë është sektuar nga OKB-ja si dita ndërkomtare e bamirësisë, për ndirë të Nanës Teres, dhe ne pikrish si e kemi zgjedhur këtë ditë që ta bëjmë përurimin e himnit Nën Teres, sepse është një datë simbolike që lidhët me emrën e saj, është sheshin Nën Teres, është Prishtina, ideja ka lindë këtu në Prishtin dhe gjithçka do të bëhet në Prishtin, për me një përfshirje gjithkomtare. Gjana, mi siguri është thënë para prakisht që do të ketë edhe artistë të tjerë, shqiptarë, cilët kanë lënë gjurë në skenën ndërkombëtare, kanë qenë të gatshëm për qenë prezent në këtë ngjarje? Pre artistëve ka gatishmëri shumë të madhe, do thotë, shikoni, si ide është përkrarë nga gjithë, një përkrarë morale, unë mund të them dhe i tash asnjë me asë fjallën më të vogën nuk kemi arritë në ndonjë pengesë ose dikush që nuk i ka pëlqyër si ide. U shofë edhe komentet edhe reagimet, i kemi tejet pozitive, si kurse në fanpage-in edhe në takimet tonat përdiqme edhe të ekipit që përgëzohet gjithë ju pëlqenë me kjoj projekt. Është problemi ka, artistët e kanë pritur shqiptarë të gjithë shumë mirë këtë projekt, por ne duhet kemi parasysh se gjithë ata artistë me famë botërore që i kemi janë gjithmonë me kontratat në shkruara më heret dhe është pak problem të kemi prezent, sepse me gjithë të cilët kam kontaktuar, me knatësi kam pranuar, por tash janë pak edhe datat s'po përputhën edhe kanë angazhimet, prandaj do t'jenë ata që do t'jenë të praneshëm, por me gjithate programi të cili do të afrohet me 5 shtator do t'jetë një program drejt tash i cilësuar që ende Prishtina nuk e ka parë. Besoj do t'jetë Imba Mula? Pa tjetër. Sepse do t'a interpretoj ajo që... Do t'jenë artist dhe të tjerë përveç Imba Mulës, por unë nuk dua t'flasë më parë të shpallosë kush do t'jenë emret, por me gjithate Imba është kryesoria. Do t'a donim ekskluzivitetin, mirë po besoj gjatë intervistës do t'shpallosë është edhe ndonjë emën tjetër përveç Imbës.
ka aktor jo, me rasisht dhe, ju kemi po, filluar, ka aktor me renome ndërkombëtare, kemi aktor të Hollywoodit, të cilët kanë paralajmëruar dhe po e presim çdo minutë, do të thotë po në parim, po po shikojnë datat me regjisorët për me qenë prezant. Ku është përkraja institucionale në këtë mes, Diana? Ju keni nisur si ide, keni pasur një përkraj institucionale sa i përket korit, filharmonisë, për të realizuar si projekt fillimisht, po në anën tjetër, në mbështetje financiare, keni pasur nga institucionet e Kosovës? Dua të jem shumë korrekte dhe sinqertë, sikurse gjithë karrierën time që kam qenë njëherë si gazetare dhe tash si ideatore dhe si producente. Ne kemi përkrahjen e institucioneve. Unë si ideatore dhe producente e himnit në Antarezë, unë iden time kam realizuar me 19 korik, kur kam marrë gjithë këto njerëz i kam arriti të bëjnë në Tiranë të incizohet himni në Anës Terezë. Pre 19 korikut, manifestimi i 5 shtatorit është pasqyra e kombit ton dhe shtetit ton. Me 5 shtator organizohet një manifestim i cili është në patronat shtetror. Prandaj është edhe pasqyra shtetit. Me 5 shtator janë njoftuar diplomat huaj, janë njoftuar shtete, kanë filluar diplomat të huaj të lajmërohen, të pysin, të interesohen rreth programit, të interesohen cili është qëllimi i final, çka dojmë të arrijmë me 5 shtator të 2016-s, cilat janë shanset tona të mbrim në Vatikan. Dua të them që kjo temë më është ndërkombëtarizuar. Prandaj është momenti që institucionet tona shtetërore të tregojnë një interesim më të shtuar që të jemi me 5 shtator më të përgatitur, sepse unë besoj fort dhe nga percepcioni që përkryohet nga interesimi i huajve, ne jemi në provim me 5 shtator, kombi jon dhe shteti jon, jemi në provim me 5 shtator. Nëse kjo provim e japim ne me shumë sukses, atëherë unë mendoj që dyert tona me 5 shtator 2016 në Vatikan, do t'i kemi të hapuna për t'a kënuar live himnin e Nanës Terezë dhe të bëhet shëtrimi i Nanës Terezë me këtë himn. Prandaj, po them që jemi para një provimi shumë serios. Nëse ne duam që ta bëjmë shëtrimin në Vatikan me himnin, duhet të jemi më serios dhe të qasemi shumë më seriosisht si këti 5 shtatorit, sikurse gjatë tër vitit punojmë mes kanaleve diplomatike që të arrim që të jemi në Vatikan, që birën tonë të bëhet shëtrimi me poezinë e saj. Me poezinë e saj. Institucionet ju bëthirje, me sigurisht që duhet jepi dhe një informacion për publikun që përna shëkonë për momentin, ne gjithmonë për e përmendim datën, mirë për nuk për e përmendim orën. Keni saktuar një orë, kur ata duhet në lidhën të sheshin në Terezë? Në ora 20:30 do të thotë filon programi, transmitimi drejt për drejt i cili do të shkonë mes RTK-s, sa e di unë televizionit të Shqipërisë dhe televizionit Maqedonisë, do të thotë do të ketë transmitim rajonal. Transmetimin, Top Channel është lajmëruar, kemi një televizion të Francës dhe nuk e di sa televizionet tjera do t'jenë t'kyqëna. Dhe qytetarët mund t'jenë prezent? Për ashtu se, jo, për që po them shkurt, do t'otë para grandit, do t'organizohet, skena do t'bohet aty, prej të pare do t'filojmë veç pregaditje që për skena do t'ngritet me pestin t'jemi aty, para grandit do t'bohet i gjithë manifestimi. Qytetarët ftohen që t'jenë në sheshin Antarezë, sepse do t'mund t'a përcjellin drejt për drejt nga afer transmitimin. Ajo që është dëshira e ma e madhe, që unë i lutë qytetarët që t'jenë mas ma të madhe, sepse është biseduar, që në klipin që do të bëjmë me himnin e Nanës Terezë, pastaj që një pjesë të klipit duam të agjirojmë pikërisht me 5 shtator, me prezencën sa më të madhe të qytetarëve në shesh. Dhe madhështia më e madhe do të ishte po që se kishim arrit në që me 5 shtator një shumicë e madhe e qytetarëve të vinë me veshje kombëtare. Dhe kjo veshje kombëtare të ilustrojmë himnin e Nanës Terezë me veshjen tonë kombëtare. Një thirrje besoj e dëgjuar nga shikuesit, shpresoj shumë që do të jenë prezent në këtë ngjarje. Është 5 shtator në orën 20:30, do të mund ta ndiqni ekskluzivisht edhe prej vendit ngjarjes një interpretim të sopranos Imva Mula, besoj të gjithë ju do të dëgjoni. Jo, do të ketë program 70 minutësh, në fund do të jetë edhe himni ekskluziv. Po, patjetër. Nuk do ta dëgjoj më herët, besoj shumë herë më pas. Diana, harruam diçka të flasim për organizimin apo po e përfundojmë këtë? Nëse keni diçka për të shtuar, mund të shfrytëzoni minutazhin e emisionit i mesh. Unë shfrytëzoj rastin që të ftoj qytetarët që të tregojmë dhe të dëshmojmë edhe njëherë në mënyrë më sa më të dinjitetshme të vimë dhe të festojmë ditëlindjen 105 vjetorin e Nanës Terezë.
Teres, të ndëgjojmë live himnin e nënës Teres, dhe në ato qaste ne kemi për herë të parë në histori, po ne jepet shansi që ta bëjmë përurimin e himnit nënë Teres dhe një himën të cilë do t'ja falim botës. Jemi i vetmi komp i bekuar që kishim një bitë të tilë, që po e lajmë një bosh dhe ta saj, po e bojmë një himë dhe jemi të privilegjum që jemi të vetmit në botë të cilët kemi dy himne. Kemi një himën shtetëror dhe një himën kod moral njërzimit të cilën kemi rasin me 5 shtator t'ja falim botës. Pra ndaj, duhet jemi në mësamë masovikisht me 5 shtator në sheshin Nën Tereza në Prishtinë. Faleminderit shumë.